Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në pikalimin kufitar në Jarinje po zhvillohet pa problem qarkullimi veturave, përfshirë dhe ato me targa të Kosovës, ka konfirmuar për RTK-n zëvendës drejtori policisë për rajonin e Veriut Veton Elshani. Ndërkohë pikalimet në Mërdar dhe Bërnjak janë ende të bllokuara. Do të lidhemi tani drejt për drejt me gazetaren tonë Elmina Osmani, e cila gjendet në pikën kufitare në Mërdar. Përshëndetje Elmina dhe si është situata në pikën kufitare në Mërdar? Përshëndetje njomza dhe për juve dhe gjithë shikuesit tanë. Atëherë, pika kufitare në Mërdar, njëra nga pikat e cila lidhë Kosovën me Serbinë, vazhdon të jetë mbyllur pas vendimit të Republikës së Kosovës mbrëm kur protestues nga ana e territorit të Republikës së Serbisë, andej kufirit pra me Kosovën, janë parë protestues me maskat të cilët kanë bërë legjitimimin e qytetarve të cilët kanë dashur të futen në territorin e Kosovës ose edhe të dalin nga territori i Kosovës. Ky vendim është marrë për çështje të sigurisë, mbrëm kanë njoftuar edhe ministri Sveçla. Ndërkaq që sot ka pasur shumë pak frekuentim të atyre të cilët kanë dashur të kalojnë në këtë pikë kufitare dhe të cilët janë kthyer pas pra nga policia e Kosovës, pasi që siç thash këtu nga policia kufitare, pasi që siç thash pra kjo pikë vazhdon të jetë e mbyllur. Për mbylljen e pikave kufitare dhe për situatën e krijuar nga dita e djeshme pra kur protestua serbë mlodhën në pikat kufitare që lidhin Kosovën me Serbinë, ka folur sot edhe presidentja e vendit Vjosa Osmani pas një ceremonie të zbulimit të 7 orës ish presidentit Ibrahim Rugova në qytetin e Podujevës. Ajo ka thënë se bandat kriminale, do me thënë dhe këto veprimet e fundit të bandave kriminale flasin drejt se Serbia do me thënë ka lidhje me këta personat armatosur dhe persona të maskuar të cilët janë parë mbrëm në pikat në afër pikave kufitare me Kosovën. Ajo i ka bërë thirrje bashkësisë ndërkombëtare që të mos lejoj destabilizimin e shtetit të Kosovës dhe territorit të Kosovës nga persona të tillë të cilët pra janë parë mbrëm në këto pika kufitare. Presidenti Osmani ka thënë se edhe këto blokada të cilat janë krijuar kohëve të fundit në mënyrë të veçantë kanë tentuar të terrorizojnë qytetarët tanë, të cilët dëshirojnë të shfrytëzonin këto pika kufitare dhe kanë vetëm një qëllim të krijojnë tensione, të destabilizojnë Kosovën dhe gjithë rajonin dhe në të njëjtën kohë dhe të tregojnë liçmërinë drejt për drejt pra të shtetit serb me bandat kriminale, sepse siç e dini që policia serbe ka qenë aty dhe të gjitha këto krijime kanë ndodhur para syve të tyre që edhe tregojnë bashkëveprimin e shtetit serb me këto organizata që vazhdimisht i kontribuojnë destabilizimit të vendit tonë, ka thënë ndër të tjera presidentja Vjosa Osmani. Njomza, situata këtu është e qetë, nuk ka ne në anën tjetër, normal që nuk na lejohet të kalojmë dhe nuk e dim nëse ka apo jo protestues serb të cilët janë parë mbrëm andej kufirit. Megjithatë, situata është e qetë, kufiri vazhdon të jetë i mbyllur deri në një vendim tjetër të autoriteteve të Republikës së Kosovës. Kaq sa i përket kësaj linje, nëse nuk ke ndonjë pyetje, unë ta kthej linjen në studio. Po, Elmina, të falënderit për të gjitha këto informacione dhe pamjet që na i solle nga pika kufitare në Mërdar, unë të uroj punë të mbarë. Ndërkohë edhe Ministra Punëve të Jashtme e Kosovës Donika Gërvala i ka bërë thirrje Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s që të marrin masa pas situatës në pikat kufitare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Gërvala ka reaguar lidhur me mbylljen e kufirit Kosovë-Serbi nga serbët e maskuar, ndërsa ka shkruar në platformën X se policia Vučićit po e mbështet atë për shkallëzim racist, duke parë dhe duke mos bërë asgjë. Ne i bëjmë thirrje BE-s dhe SBA-s që të kundërshtojnë me vendosshmëri hapat e ardhshëm për shkallëzues të Vučićit. Ai duhet të ndalet para se të hyjë në luftë, ka thënë ndër të tjera Gërvala. Siguria dhe stabiliteti Kosovës dhe i Ballkanit Perëndimor janë të një rëndësie strategjike për aleancën, kështu ka thënë misioni i SBA-s në NATO. Përmes platformës X, ky mision njoftoi se anëtarë të gardës kombëtare të ushtrisë Aidoas po vendosën jashtë shtetit në mbështetje të misionit paqëruajtës të NATO-s në Kosovë. Ushtarët do të trajnohen në Texas para se të bashkohen operacionit Joint
Guardian për një vit, theksohet në njoftim. Ndërko, presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka shkruar se populli Kosovës i mirë pret me zemër të hapur. Ne jemi mirë njohës për shërbimin dhe mbështetjen e çdo Amerikani që shërben në vendin ton dhe për krahnesh, ka shkruar presidentja Osmani në X. Në komunën e Podujevës është përuruar shtatorja e presidentit Ibrahim Rugova. Në ceremoninë e përurimit kanë marrë pjesë presidentja Vjosa Osmani, kryeministri Albin Kurti, ish presidenti Fatmir Sejdiu dhe zyrtarë të tjerë familjar. Shtatorja e Rugovës, sipas njoftimit nga komuna e Podujevës, është përuruar me rastin e 34 vjetorit të shpalljes së kushtetutës së Kaçanikut, ndërsa do të vendoset në qytetin. Në fakt është vendosur në qytetin e parkun e qytetit. Ndjekim në vazhdim deklarata gjatë ceremonisë përurimit të shtatorës Ibrahim Rugovës. Shtatorja e presidentit Rugova nuk është vetëm një monument prej bronzi, por një testament i idealeve për të cilat ai punoi deri në vdekje, për Kosovën të lirë, të pavarur dhe demokratike. Prandaj sot ponderojmë kujtimin për udhëhecsin e madh, vizionarin e pashoq, për njeriun i cili me guxim dhe mençuri e orientoi Kosovën drejt vizionit euroatlantik dhe solli vëmendjen e gjithë botës demokratike pikrisht në Kosovë. Ky monument që tashmë do të qëndroj në parkun e qytetit Podujevës është një përkujtim i përjetshëm për njeriun që me urësi, qëndres dhe vizion e udhëhoqi Kosovën drejt lirisë dhe pavarësisë. Ibrahim Rugova ishte udhëheqi që simbolizoi lëvizjen për liri të Kosovës. Në kohët më të vështira të historisë sonë, ai arriti të udhëheqë Kosovën me urësi dhe dinitet. I uroj qytetarët të Podujevës dhe Republikës së Kosovës për këtë shtatore të presidentit Rugova. E gëzofshim së bashku. Zoti dhe të vazhdoj të bekoj Republikën e Kosovës dhe popullën e saj të mrekullueshëm. Bashkë me mjeshtan të përhershëm shtetet e bashkuara të Amerikës dhe bashkësinë Europiane. Sot bën 34 vjet që kur delegatet e kuvendit të Kosovës shpallën kushtetutën e njohur si kushtetuta e Kaçanikut. Presidentja Vjosa Osmani ka thënë se miratimi i kushtetutës së Kaçanikut hodhi themelet juridike të Republikës së Kosovës dhe hapi rrugën drejt pavarësisë në vitin 2008. Ajo tha se 7 shtatori vitit 1990 është moment historik në udhëtimin e Kosovës drejt lirisë. Ky akt historik, sipas presidentes Osmani, simbolizon guximin, unitetin dhe vendosshmërinë e popullit Kosovës në luftën e pandërprerë për liri e pavarësi. Në këtë ditë nderojmë vizionare, liçvënësi dhe patriotët që rrezikuan gjithçka për të ardhmen e Kosovës, ka shkruar presidentja Osmani. Në 34 vjetorin e miratimit të kushtetutës së Republikës së Kosovës në Kaçanik, kryetari PDK-s Memli Krasniqi ka thënë se kjo ditë shënoi një moment historik, duke i dhënë një drejtim të ri për pjekjeve të popullit për liri dhe pavarësi. Ai tha se ky ishte një akt guximtar që i dha zemër rezistencës qytetare kundër pushtimit serbo-jugoslav. Ndërsa kryetari LDK-s Lumir Abdixhiku tha se datat si kjo kujtojnë me krenari vendosshmërinë dhe guximin e deputetëve të asaj kohe për aktin historik dhe gurthemelin në rrugën drejt lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Abdixhiku kujtoi deklaratën e presidentit Ibrahim Rugova se kjo ditë ka hyrë në historinë më të re të vendit si ditë e vënjes së themeleve të shtetit Kosovës. Edhe kryetari i AAK-s Ramush Radinaj e ka kujtuar shtatorin. Sipas tij, kushtetuta e Kaçanikut ka qenë shprehje e vullnetit të popullit për të jetuar në liri, ndërsa ka shkruar se pavarësia u bë realitet me përpjekjet e lëvizjes kombëtare shqiptare. Gjykata kushtetuese e Maqedonisë së Veriut pritet që së shpejti të marrë vendim për ligjin për përdorimin e gjuhëve apo të ndërhyjë vetëm në dispozita të caktuara. Pas paralajmërimeve se mund të ketë tensione, pas aktualizimit të ligjit të gjuhëve,
Kryeministri Hristian Miskovski tha se vendimet e gjykatës duhet të respektohen. Gjykata kushtetuese Maqedonisë së Veriut pritet që së shpejti të vendosë nëse do ta shfuqizoj ose do ta lënë në fuqi ligjin për përdorimin e gjuhëve apo do të ndërhyjë vetëm në dispozita të caktuara. Zëvendës kryeministri Izet Mexhiti konsideron se keq përdorimi i gjuhës shqipe për qëllime politike mund të sjellë në destabilizim të vendit. Sipas tij, nismën për vlerësim të ligjit e kanë nxjerrë nga sirtare gjykatës të emëruar nga BDI-ja. Ne po bëjmë përpjekje pa ndërhyrje në gjykatën kushtetuese, që gjykata kushtetuese ta vlerëson edhe momentin politik përveç atij juridik, sepse duke u sjellë në mënyrë të papërgjeshme, në moment të papërshtatshëm, mund të krijojnë destabilizim. Ne si vlend, pra jemi pjesë e qeverisë dhe jemi garant për gjuhën shqipe. Pra nuk do lejojmë pa dikush të luan me gjuhën shqipe. Nga Bashkimi Demokratik për Integrim përmes një reagimi me shkrim kanë thënë se Mexhiti e di përgjigjen, sepse ai vet i priu grupit negociator nga BDI-ja me LSDM-n dhe e prezentoi ligjin në kryesinë e partisë. Sipas tyre, edhe në atë formë dukshëm më të dobët se sa ligjin që u miratua në vitin 2019. Pas paralajmërimeve se mund të ketë tensione pas aktualizimit të ligjit të gjuhëve nga gjykata kushtetuese, kryeministri Hristian Miskovski tha se vendimet e gjykatës duhet të respektohen dhe se nuk do të ketë mundësi për çfarëdo lloj destabilizimi. Analisti politik Bashkim Selmani vlerëson se gjykata kushtetuese do të vendosë në mënyrë të arsyeshme dhe nuk do të krijojë tension politik në vend. Unë nuk besoj që partitë politike shqiptare do të lejojnë një proces të tillë, edhe pse vendimet e gjykatës kushtetuese janë fuqi plota dhe të pak kundështuara ose për të pa apeluara. Megjithatë, unë shpresoj që logjika e institucionit më të lartë do të vendosë në mënyrë të arsyeshme. Unë do prisja që e njëta gjykatë të japë akoma më shumë atij ligji, edhe pse ai ligj nuk është funksional në nivel republikan. Nisma për vlerësimin e kushtetueshmërisë së ligjit për përdorimin e gjuhëve është dorëzuar në vitin 2019 nga 13 nisma qytetarësh dhe Parti Maqedonase. Ish zëvëndës presidenti Amerikan Republikani Dick Cheney ka lëshuar një deklarat për mes të cilës ka thënë se në zgjedhjet e nëntorit do të votoj për zëvëndës presidentin demokrate Kamala Harris. Donald Trumpit nuk mund t'i besohet më pushteti, ka thënë ai. Ish zëvëndës presidenti Amerikan Republikani Dick Cheney ka konfirmuar votën e ti për kandidatën demokrate Kamala Harris në zgjedhjet presidenciale të nëntorit. Cheney, një figur me mjaft ndikim gjatë presidencës së presidentit George W. Bush, ka lëshuar një deklarat ku ka thënë se nuk ka pasur asnjëherë një person i cili paraqet një kërcënim të madh për Republikën tonë sesa Donald Trump. Ai, duke ju referuar ish presidentit Trump, është përpjekur që t'i vjedh zgjedhjet e kaluara duke gënjur dhe duke përdorë dhunën për të qëndruar në pushtet, pasi votuesit e kishin refuzuar atë. Ati nuk mundet më t'i besohet pushteti, ka thënë Cheney në deklarat. Si qytetar, se cili kemi për detyrë që vendin t'a vëm para partis për t'a mbrojtur kushtetutën. Kjo është arsyeja pse unë votën do t'ja jap zëvëndës presidentës Kamala Harris, ka thënë Cheney. Deklaratën dhe përkrahjen e ish zëvëndës presidentit Cheney e ka përkrahur kampi i zëvëndës presidentës Harris. Jen O'Malley Dillon, udhëheqësja e fushatës së zëvëndës presidentës Harris, ka thënë se zëvëndës presidentja është krenare që e ka për krahjen e ish zëvëndës presidentit dhe respekton thellësisht guximin e tij për ta vënë vendin para partisë. Ish zëvëndës presidenti Cheney ka humbur ulësen në Kongres në vitin 2022 nga një kandidat që kishte për krahjen e ish presidentit Donald Trump. Super tajfuni Yagi mëngjesin e sotëm ka goditur Vietnamin, ndërsa mbrëm kishte goditur Kinën. Era ka mbritur shpejtësinë më shumë se 200 km në orë. Eshkenstarët thojnë se stuhit po bëhen më të fuqishme dhe më të shpeshta për shkak të ndryshimeve klimatike. Super tajfuni Yagi, stuhia më e fuqishme në Azi këtë vit, tashmë ka goditur Vietnamin. Stuhia ka shkaktuar erëra të fuqishme që kanë mbërritur shpejtësinë mbi 200 km në orë.
Rreth 50.000 banor janë evakuar nga zonat bregdetare në Vietnam, ndërsa autoritetet kanë lëshuar urdhrin për banorët që të qëndrojnë brenda shtëpive të tyre. Shkollat janë mbyllur në 12 provincat veriore të vendit, përfshirë edhe në kryeqytetin Hanoi. Super tajfuni Yagi ka goditur për herë të dytë të premten në mbrëmje provincën jugore të Kinës Guangdong, duke detyruar pothuajse 1 milion njerëz që të evakuohen. Era e fuqishme, me shpejtësi mbi 200 km në orë, ka shkaktuar pengesa në qarkullimin hekurudhor, ajror e detar, si dhe mbylljen e shkollave, por edhe pengesa tjera, ndërsa dëmet të konsiderueshme janë shkaktuar edhe në të mbjella. Si pas medjave lokale, rrëth 830.000 shtëpi apo banesa kanë betur pa energji elektrike. Raportohet për të paktën 3 persona të vdekur dhe rrëth 100 të lënduar. Shkencëtarët thonë se tajfunet dhe uraganet po bëhen gjithnjë e më të fuqishme dhe më të shpeshta me ndryshimet klimatike. Ujrat më të ngrohta të oqeaneve bëjnë që stuhit të marrin më shumë energji e kjo qënë drejt erërave më të fuqishme dhe më të shpejta. Ndërsa një atmosferë më e ngroht bën që të mban më shumë lagështi, gjë që qënë deri të rishjet më intenzive. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.